Tragedia në ndeshjen Juventus-Sevilla ndron jetë në stadium arkitekt i famshëm. Mbrëmjen e sejntes u zhvillua ndeshja e Ligës Europës mes Juventusit dhe Sevilljes. Aty ku ndeshja ka marrë hijen e rënd pasi në shkallë të stadiumit është ndarë nga jeta një nga arkitektët më të njohur të Italisë. Giuliano Visconti kishte shkuar të shihte skuadrën e tij të zemrës, por papritur është ndier keq, pavarësisht ndihmës së shpejtë që i është dhënë. 78 vjeçari nuk ka arritur t'ia dalë duke ndruar jetë. Visconti ishte një figurë e njohur në Itali si një ish politikan dhe arkitekt e inxhinier. Për Viscontin do të ketë omazhe në ditët në vijim dhe në datën 15 do të përcillet për në banesën e fundit.